dhe marveshen e orit, një zëri, të gjithë kanë thonë që nuk do të apranoj. Të gjithë, një zëri, nuk do të apranoj. Tani që e pranoj, në ka orë një argument i ri, e ka pranuar për të mos zbatuar. Të njëjtit njerëz që për muaj të tërë, në Kosovë dhe në Shqipëri, e kanë argumentuar që ky nuk do ta pranoj kurrë një gjë të tillë. Do të jetë politikan do nuk mbaron asnjë se tani këtë mund të shtrojë. Po shtrojë ka e shtrojë për ato sëra, për kuptuar. Jo, ato shtrojë, argumente për shtrojë. Një tavë një parantez ti vazhdo sepse është gjithë që vendos. Po besoj që është e rëndësishme. Jo, jo, e rëndësishme. Po shkjo me ty. Në moment lufte, po në moment lufte. Besoj se është e përfunduar. Është e rëndësishme vetëm pak. Në lufte dhe përplasje të ashpër gjeopolitike. Ti po bën politikë të brendshme. Së mbledh me propozim. Jo, po ti atë po bën. Po kjo është politika, në fakt. Jo, nuk është kjo politika. Ajo situatë ajo ajo çfarë po thoni ju? Nuk jemi në një situatë të zakonshme. Po, prandaj të rrymë. Se ngritja e zërit nuk jep argument. Jo, mund ta ngrasë vonë, po nuk është aty. Ngrije, s'ka problem. Po jo, po si është ajo? Jo, po. Ideja është që në momentin që dikush bën thirrje në konflikte të mëdha, të shuhën kundërshtimet. Kush e është logjik totalitar? Ti sa po e bën? Jo, e bën vetë. Jo, jo, jo. Kjo është thirrje totalitare. Vjen në plan të politika për mua, është kontradiktë. Lufta politike e brendshme. Nuk është heshtje e kundërshtive. Kjo është kjo jap. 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 Kjo që ju po thoni, këtë kërkesë që ju po thoni. Nuk po flasim për marrëveshjen, po flasim. Po lutem vetëm ta përfundoj se të dëgjova. Përfundoj, përfundoj. Thot këtu që duhet këtë pozicion që Serbia ta njeh Kosovën. A e dini ju? Nuk ekziston kjo, kush e tha? Po më bëj është një ëndër, është dëshirë, më ka thënë një mirë. Sa këtu shihet një çndrim, ai thotë, po edhe ja gjithë burgut. Po po, na ai thotë, nuk të di. Kjo nuk e delegjitimon dëshirën. Po lutemi se jemi duke diskutuar mos na bën bashkë. Jo, vërtet nuk jetojmë aty, po nuk kemi këta. Sot që s'ka lidhje kur jetojmë. Unë nuk e kam këtë si. Se kemi fara të nuk e ka kundërshtim ndaj